Ju përshëndesim horoskopit ditor 24 mars 2024 parashikimi astrologjik. Dashi. Marrëdhënia në çift do të ketë përmirësime të vogla ditën e sotme, por sërish çdo gjë do të shkojë sikur se ju keni ndërtuar. Duhet të prisni dhe që të keni disa kohë me gjithçka lulëzimet që ju prisni. Demi. Ditë mjaft të premtuese do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje dashurie. Disa nga ëndrat më të bukura që ju do t'ju plotësohen do t'jeni mirënjohës ndaj universit dhe yjeve për çdo gjë që keni. Binjakët, sot do t'jeni më xheloze se kur më parë për të dashurit dhe në fakt kjo gjë do të hecaroj her pas here me personin që keni në krah. Duhet të ruani qetësinë dhe marrëdhënien tuaj të konsoliduar. Gafordia, do të keni shumë nevojë për partnerin tuaj gjatë gjithë kësaj dite dhe do të kërkoni të mbani pranë të gjithë kohës atë person. Në fakt ai, pavarësisht ngarkesës së madhe në punë, do t'i japi fokusin e duhur marrëdhënies tuaj. Luani, asgjë nuk do të shkojë dëm sikur se keni ndërruar deri në sot në jetën tuaj në çift, përkundërzi të dy do të mendoni aventura të reja me persona të tretë. Thon kjo është pak po e sigurt që më mirë të hidhni hapat ngadalë të siguroheni për ndjenjat. Virgjëresha, po e mbroni gjithkohë sot jetën tuaj në çift dhe nuk do të keni as pak mos marrveshje me partnerin tuaj. Biçarët do të jenë të pafat dhe nuk do të realizojnë dot takimet që kanë ndërruar, por do duhet që të presin ende në kohën për realizimin. Peshorja, do të idealizoni partnerin tuaj gjithë kësaj dite sepse në fakt të gjithë kjo kohë që ju ka mbajtur në pllumb të dorës ju ka dashuruar pa dorashka. Biçarët do duhet të marrin disa gjëra të cilat i kanë kërkuar pas një ngulm. Akrepi, në planin sentimental ju duhet që të mendojni për siguruar qetësinë, do të jeni në humor të shkëlqyer të dy së bashku me partnerin dhe do dashuroheni pa dorashka, do të keni financat që ju duhen në marrëdhënien tuaj. Shigjetari, të dashuruari duhet të jenë më të treguar dhe më të qetësuar nga ana impulsive sepse në fakt do të bëjnë disa gabime të pandrejshme dhe do të avuajnë te imase. Britsjapi, sot do të keni humor shumë të mirë dhe në fakt pritet që të keni një lidhje dashurie ku mbrëmja do të jetë më pasionante. Biçarët do duhet të përfitojnë mundin nga çdo lloj ftese social shoqërore. Ujori, do të jeni më të qartë me mendimet që keni sot dhe do të keni një lidhje me pikat që duhet i vini çdo ije. Do të bini dakord për shumë gjëra me partnerin dhe do të merrni vendime shumë të pjekura. Biçarët do të takohen në mbrëmje me disa persona dhe do të pranojnë të njihen shumë me ta. E 12-a zodiakale Peshit. Tregoni sa më të sinqert me partnerin tuaj sot dhe mos mbani asnjë të fshehtë nëse doni që marrëdhënia të ecë sa më mirë. Biçarët do duhet të mbyllen në vetvete përkundrazi dhe do t'tregohen shumë të hapur me miqtë e tyre.